Në hyrje të qytetit të Borodjanka janë ende të dukshme gjurmët e shkatrimit të lëna nga ushtria ruse, e cila tani më është drejtuar në lindje. Për disa javë, forcat e Moskës qëndruan 40 km larg Kievit. As statuja e poetit Taras Shevchenko nuk u shpëtoi sturmeve dhe plaçkitjeve të njëpasnjëshme. Atje ura u hodh në erë, nuk mund të kalosh, kishte vetëm një rrugë kalimi, dhe ata që llonin këtu bënin çfarë të donin. Hynë në çdo ndërtesë. Njerëzit thonë se rusët sollën mjete prerëse. Dhe kur u larguan rusët lanë qindra mina të shpërndara në proqytet. Autoritetet lokale kanë frikë se çmumtimi i tyre mund të zgjasë deri në 5 vite. Por para kësaj, ata duhet të dinë se çfarë kanë në rënoja. 26 persona janë shpallur të vdekur, por më shumë se 200 mungojnë. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky është shprehur se Borodjanka mund të jetë edhe më keq se Bucha. Ne ikëm, mirë që kisha një makinë. Tanket filluan të vinë. Mora një telefonat, hipa shpejt në një makinë dhe shkova në fshat në burin tim. Djali qëndroi këtu. Mendoj se është në rënoja, sepse nuk e gjejmë. Vetëm ne shpëtuam. Bodrumi kësaj godine që shohim këtu pas meje i shkatruar tërësisht ka shërbyer si streh për dhjetra civil gjatë pushtimit rus. Tani ekipet e emergjencës po punojnë për të shpëtuar çfarë munden dhe kanë frikë se në rënojat fshihet edhe skenari më i keq.